Radio 7 jufton të ndish një programin Mesazhe Shpresë. Çdo të shtunë dhe të diel, ora 19:30. Ka njerëz që përpiqen të na mbajnë me shpresë, duke bërë premtime që nuk mund t'i përmbushin. Ne i quajmë ato premtime boshe. Arsyen pse nuk munden ose arsyen sepse nuk përmbushin shpresën tonë, nuk janë aq të kujdesshëm sa të na i thonë. Por kur ata dështojnë në përmbushjen e asaj që premtojnë, atëherë shpresa jonë venitet. Shpresa jonë shuhet. Zoti ynë Jezus nuk është një person i tillë. Ai kur nuk bëri asnjë premtim bosh. Çfarëdo që ai tha e bëri. Atë që u tha dishepujve se do të bënte, e bëri. Ati mund t'i besohet. Jezusi foli për ndodhitë së ardhmes në lidhje me shpresën ton, tek Mateu kapitulli 24, vargje 32 deri në 41. Tani mësoni nga fiku këtë shëmbulltyr, kur tashmë degët e ti një mësohen dhe nxjerrin gjethet, ta dini se vera është afër. Kështu edhe ju, kur t'i shihni të gjitha këto gjëra, ta dini se ai është afër, madje te dera. Në të vërtet po ju them se ky brez nuk do të kaloj pa u realizuar të gjitha këto. Qielli dhe toka do të kalojnë, por fjalet e mia nuk do të kalojnë. Tani sa për atë ditë sa për atë orë, as kush se di, as ëngjët e qejve, por vetëm Ati im. Por ashtu si që në ditët e Noeut, kështu do të jetë dhe në ardhjën e birit të njeriut. Sepse ashtu si në ditët para përmbytjes, njerëzit hanin dhe pinin, martoheshin dhe martonin, derisa Noeu hyri në ark. Dhe nuk kuptuan asgjë, derisa erdhi përmbytja dhe i fshiu të gjithë, kështu do të ndodhë në ardhin e birit të njeriut. Atëherë dy do të jenë në arë, një do të merret dhe tjetri do të lihet. Dy gra do të bluajnë në mulli, një do të merret dhe tjetra do të lihet. Në këtë pasazh, nga udhëzimi i Zotit ton, spikasin disa fjalë që duhet të na ndihmojnë të dim se ku duhet të vendosim shpresën ton. Fjala e sigurisë përcakton fokusin e shpresës ton. Dua që të vini re se si Jezusi foli për një omëzimin e fikut. A ishte shumë i kujdesshëm për të vëzhguar shenjat e ardhjes së stinve. Ndaj a i përmendi faktin, se kur fiku fillon të një omëzohet dhe të lëshoj gjethe, ju e dini se stinët po ndryshojnë. Kjo të regon se vera është afër. Tani e di se në disa pjesë të botës, stinët nuk janë aq të theksuara sa në tokën e shenjtë, por Jezusi e bëri të qartë se atje kishte disa shenja që paralajmëronin ndryshimin e stinve. Kur fiku filloj të lëshoj gjethe, atëherë kuptohet që stinët po ndryshojnë. Pastaj ai tha, kështu edhe ju, kur t'i shihni të gjitha këto gjëra, ta dini se ai është afër, madje te dera. Pak para këtyre vargjeve, Jezusi po fliste se si ai do të vijë me fuqi dhe lavdi të madhe në një vend dhe një kohë të caktuar. Ndaj ai tha, kur të shihni se këto gjëra kanë filluar të ndodhin, atëherë ju e dini se kthimi i tij është shumë afër. Më pas shtoi, në të vërtet po ju them, se ky brez nuk do të kaloj, pa u realizuar të gjitha këto. Unë besoj se Jezusi na mëson, se brezi që i sheh këto gjëra të fillojnë të ndodhin, do të jetë ai brez që do t'i shohë të gjitha gjërat të përmbushen. Tani sigurohuni që të kuptoni se çfarë tjetër tha ai. Qielli dhe toka do të kalojnë, por fjalet e mia nuk do të kalojnë. Pra mund të kemi siguri, mund të kemi besim maksimal në fjalet e Jezusit, ndaj unë e quaj fjalë e sigurisë. Fjala e pasigurisë ruan vigjilencën e fokusit të shpresës son. Jezusi vazhdoi duke shpjeguar se ditën dhe orën e sakt askush nuk e di, madje as ëngjëj në qell. Vetëm Ati e di kohën e sakt të kthimit të tij. Prandaj është rëndësishme që ne të kuptojmë se kur njerëzit na thonë se në këtë datë apo në atë datë Jezusi do të vijë, ata nuk e dinë se për çfarë po flasin, sepse Jezusi tha se as ëngjëjt nuk e dinë. Megjithatë, a i tha se kishte disa tregues që mund të na paralajmëronin për të kuptuar se ardhja e tij është afër. A i vuri në duke historinë ndodhur kohë më parë, ashtu si që në ditët e Noeut, kështu do të jetë dhe në ardhjën e birit të njeriut. Pastaj Jezusi përshkroi se cilat ishin kushtet para përmbytjes. Njerëzit hanin dhe pinin, martoheshin dhe martonin. Në fjalë të tjera, aktivitetet e rregullta të jetës vazhduan. Ata nuk ishin të shqetësuar. Në fakt, Jezusi tha se jeta vazhdoi në këtë mënyrë,
deri në ditën që Noeu yri në ark, dhe ata nuk e dinin derisa erdhi përmbytja dhe i fshiu të gjithë. A po, e shihni, ka një lloj pasigurie në këtë ngjarje. Vetëm ata në ark ishin të sigurt. Jetojmë në pasiguri, por ka siguri në Atin. Pra ka një fjalë sigurie, por ka dhe një fjalë pasigurie, por ne prehemi në kujdesin e ti. Fjala ndarje na e paralajmëron të ruajmë fokusin e shpresës sonë. Dëgjoni se çfarë tha Jezusi. Dhe nuk kuptuan asgjë, derisa erdhi përmbytja dhe i fshiu të gjithë. Kështu do të ndodhë në ardhjën e birit të njeriut. Vetëm ata që ishin në ark ishin të sigurt. Dhe kur erdhi përmbytja, arka u ngrit mbi ujëra dhe njerëzit që ndodheshin në ark shpëtuan, por përmbytja fshiu pjesën tjetër. Kishte një ndarje midis atyre që ishin gati dhe atyre që nuk ishin gati, atyre që ishin në ark dhe atyre që nuk ishin në ark. Pastaj Jezusi vazhdoi të shpjegojë dhe mëtej se si do të jetë në kohën e ardhjes së birit të njeriut. Ai tha, atëherë dy do të jenë në arë, një do të merret dhe tjetri do të lihet. Dy gra do të bluajnë në mulli, njëra do të merret dhe tjetra do të lihet. Është e qartë se këtu do të ketë një ndarje. Jo të gjithë do të jenë gati kur biri të kthehet. Ata që janë gati do të merren, ata që janë të sigurt në ark, mund të themi, siç ishte Noeu bashkë me tre djemtë e tij dhe gratë e tyre, ata u morën. Të tjerë do të lihen, të ndarë deri në shkatërim. Këto fjalë janë fjalë të rëndësishme, miku im. Pema e fikut tregon se vera është afër. Është një fjalë sigurisë, se engjëjt nuk e dinë se kur biri njeriu do të vijë sërish. Është një fjalë pasigurisë. Ne duhet të jemi gati gjithmonë. Përvoja e Noeut na tregon se ndarja do të ndodhë në atë moment të caktuar. Vetëm Ati e di kur do të jetë koha. Kjo na tregon se duhet të vendosim shpresën tonë vetëm tek Zoti, sepse ai po vjen. Ndoqët programin Mesazhe Shpresë. Çdo të shtunë dhe të diel, ora 19:30.